pranë kryeqytetit, jemi në Vorë. Aty ku një urë në fakt mjaft e njohur për drejtuesit e automjeteve, por gjithashtu edhe për gjithë shqiptarët e shura, e cila dikur quhej Porta Lisë e Veriut me kryeqytetin e më pas edhe me pjesën tjetër të Shqipërisë, është ura mbi Vorë, një urë e cila është hapur për të funksionuar plot vetëm pak ditë më parë. Ka një tabelë tu në fakt, tonazhi lejuar është 3.5 ton, është një urë e cila ka një gjerësi 2.3 metra, nuk lejohen të ketë mjete më të gjëra se kaq. Të paktën kanë qenë disa kufizime këto për kur ura ishte bllokuar, ka një lartësi 318 metra, në fakt nuk është lartësi, por është lungesa, është gjatësia, në fakt 318 metra e kësaj ure. Por çfarë ndodh në këtë urë? Aktualisht kjo urë menaxhohet me një efektiv policie rrugor për shkak se këtu gjithmonë automjetet tentojnë dhe automjetet të tonazhit më të lartë se 3.5 ton të futet. Pak çaste para se ne të futeshim në transmetim të drejtë për drejtë, ishte një trailer i cili dhe pse sheh shumë mirë tabelën dhe pse e di që është ndaluar, sërish tenton. Por teksa ata tentojnë të futen, edhe kur është polici, imagjinoni kur s'është polici. Pse kemi ardhur ne sot në këtë transmetim? Këtu kemi ardhur për të shpjeguar se si është situata me urat në Shqipëri. Tragjedia e Gjenovës pak ditë më parë, në cilën u prek dhe Shqipëria për shkak se dy shqiptarë humbën jetën teksa shkonin në punë. Por për shkak të sigurisë të asaj ure, po ashtu dhe Shqipëria ka një sër problematika. Është për diskutuar mbi situatën aktuale, rreziqet, cilësinë e ndërtimit, kolaudimet apo mënyrën se si duhet mirë mbahen dhe kontrollohen urat, ne do të ndajmë një bisedë në këtë transmetim të drejtë për drejtë me inxhinierin, ekspertin e infrastrukturës, zotin Gjevahir Gjeqari. Zotin Gjeqari, përshëndetje. Kemi zgjedhur të ndajmë këtë transmetim. Na shpjegoni pak së pari pse është e rëndësishme të vendoset tonazhi në hyrje të një ure. Para urat kanë një kapacitet caktuar të qarkullimit të mjeteve. Mjetet ndahen në disa kategori dhe natyrisht që në varësi të qëndrush forcisë së urës, dimensionet të saj, e lejohen dhe mjetet që duhet qarkullojnë. Ura për cilë u bënë fjalë nuk është një gjendje të përballoj kapacitete mbi 3.5 tonë. Që nënkupton maksimalja një furi stradë apo dhe një furgon të niveleve të ulët, të vogla. Nëse këtu kalon një trailer siç tentoi të bënte pak më parë dhe pse policia ndaloi? Tani më lejo të them, ura ju për cilë ju shifni është një ure amortizuar. Problematikën e saj është e njohur nga pushteti lokal, nga pushteti qendror, është më së njohur, bile është planifikuar që të rikonstruktohet në planin e arshëm të disa urave që ka parashikuar kjo institucioni rrugëve. Por kjo urë nuk do rikonstruktuar, kjo do ndërtuar plotësisht nga e para. Kjo urë është jashtë kontrollit teknik, jashtë aftësisë sa i mbajtëse. Në fakt, kjo urë është hapur vetëm para pak ditësh, pasi këtu kaloi vetëm me një sens, po shikojmë se gjitha të dëmtimet e pjesës e sipërme janë mbuluar nga një shtresë asfalti, po nuk mungojnë krisjet plasaritjet. Po, e rritë sigurinë e urës asfalti? Jo, mbi strukturë, se veshja me asfalt, ose bordurat ansore të qarkullimit të këmsorve, nuk e se shtonë qëndrushmërinë e urës. Kjo urë është pa qëndrushme ose nuk është në kushte teknike përsa i përket anës geologike, marrëdhënies pilotave të saj me bazamentin dhe në pjesave të mëdha. Kjo urë dhënë të Zotit të shkoi dhënë të rezervat e brendshme të konstruksionit betonit të rezistojnë derisa të rikonstruktohet ose të ndërtohet plotësisht e re. Në fakt, unë do doja të vazhdonim transmitimin, do të shkojmë edhe nga pjesa e poshtë me urës aty për të kuptuar, mund të shkojmë bashkë. Kemi diskutuar tek sa vinim këtu për... Vedem një sekundë, ju lutem. Dalim pak më këtej për mos blokuar as trafikun. Po, kemi diskutuar për tragjedinë e Gjenovës dhe ju na thatë që të paktën ajo uri bëri 51 vjet. 6 dekada.
51 vjet, 51. 51, 5 dekada. Cila është ura më e vjetër në Shqipëri, pakën një urinë tuaj? Tani, urat nuk ka një standard vjetërsie, urat ndërtohen me periuda, në Shqipëri urat e para kanë filluar të ndërtohen në vitet nga 27 deri në 39-ën, qeveria me Zogut në përmjet një kredije të shtetit italian për 70 milion frangari, arriti të ndërtoj 3.000 ura betoni të dimensione të ndryshme. Pra, njëkohësisht ndërtoj dhe urat model, si që është ajo e matit, me sistemin ark që punon në edhetrar që punon të regje. Eshtë një model mëse i veçant, ose eshtë një vepër arti e infrastrukturës urgore. Po që sot rezikohet ajo mësë shumë ti nga erozioni lumit, kom të saj kandal. Shqiptarët përgjësisht nuk kanë respekt për punë tjetërit, sepse nuk e kanë ndërtuar me djersën e tyre. Dhe ajo vepër, ajo mund të funksionoj akoma, se kosi urë, në kjo se themirë dhe saj do të mbroshi me gabiona dhe nuk rezikohesh, si temun, bazamenti ose i mbajtës i pilave të urës. Samena më gjonë? Po, Arsen, po ju ndjekim. Samen? Po ju ndjekim. Atëherë, jemi në pjesën apo në nur, jemi në nur, ku sish mund të shikoni gjithka këtu i nxarë më shumë një aktiviteti tregtar se sa një bazamendi të urës, po të shikoni është bërë dhe ndërtim në bazamendin e urës, por dëmtimet, ato, apo amortizimi, nëse mund të jemi më korrekt, janë të dukshëm. Janë amortizim i dukshëm në gjithë pjesën e urës, por gjithashtu kemi dhe një situatë ku, mos e dhënë sot, dodi si Gjenova, as këtu nuk mungojnë lëvizje, banimi, apo aktivitet, rektare, qka do të rezikon të jo pak. Dersa kjo është pjesa e poshme e bazamentit, normalisht çdo urë ka amortizimin e saj, ka gjithashtu dhe situatat të cilat kontrollohen her pas here, por kjo është pamja e poshme e urës e vorës e cila lidhë pjesën e veriut. Ndërkohë që në rikujtojmë si që kjo urës rekonstruktuar si për para pak kohë, por më sa duket vetëm fasada jashtme. Tani, po, vetëm nga sipër është rikonstruktuar. Arkitektonike. Kjo si skem, është një skem e njohur klasike. Kjo urë nuk është logaritur sakt. Është logaritur, por zbor zbatimi saj. Dhe skema e zgjidhjes dhe realizimit është pak sa e prapambetur. Këto pilota, këto mbështetje rrethore, nuk përkojnë me strukturën e trarëve vertikal, trarëve horizontal që mbajnë shtratin e urës. Besoj që shumë shpejt kjo urë do dalë jashtë funksionit. Në fakt, unë do doja të komentonim pak të pami këtu, zodi Gjeqari. Po të qikojmë... Êshtë lidhur me... Jo, me do t'i ludhesha vetëm pak. Na shpjegoni që fatër do të thotë këtë devijim këtu. Po të qikojmë masivisht të dy plakat e betonit janë në vilin e arë të drejtë, ndërsa këtu kemi devijim. Ka lëvizi e këtu? Qëfar është kështë? Shëndo, këta janë trarë të shkëputur, betonarme, trarë në formë të, me rigjidime tërthore. Njëhet teknikisht që si skim, është keq zbatuar, është keq realizuar. Këtu, ti do ishtë të dyja këtu? Këta, atër, kjo nuk përtojnë se këta nuk jam vendosëmi dhe nuk punojnë si një blok i vetëm. Nuk punojnë si një strukturë vetme. Dhe këto e nërsyet që pikërish që kjo mos përpuse i kjo shifri në këtë rast. Kjo është dhe në tërar të tërerë, kjo është gjatë gjithë trases në kjo se shenë rrugë në anë e poshë. Dojë të bonim një komend tjetër. Po të shikojmë e gjithë pjesë, ju ludhëm mund të afroni pak, e gjithë ura ka pjesën e betonit, ndërsa këtu ajo që kam bam pjesën e poshë me turës është një flet lamarine edhe një dërras. Këta tërarë për cilët jo flisni, që nga poshë duken që janë të para përgatitur, janë të realizuar shumë keqë, që në zgjidhjen, që në fazën ndërtimore, që në fazën e prodhimit dhe në fazën e vendosjes. Këtu ka mos përputhje kaq të mëdha, të cilat nuk lejohen teknikisht. Dhe këtu po ju konstatoni se cilin e këta trarë dhe lidhje dhe qëndrëshmëri e tyre me këto plakat metalike nuk është rregull teknikisht. Zëri Gjeqari, e shikojmë që është në këtë situatë të tillë, por një gjë tjetër që shohim, të paktën ura deri diku është si puna çatisë. Kuj ka u luqet e kullim të ujt kjo? Sepse nëse qatia në ban uj, mund të shëmbët ose e fut brënda shpi. Po ura ku në ban uj?
Ne shikojmë që këtu ka tuba, po vetëm kaq. A rrezikon mbajtja e ujit një orë? Të paktën ditën e tragjedisë në Gjenovë shiu ishte maksimal. Tani më lejo të them diçka për Gjenovë. Sa po qeshet kur ju pyeta për Ulluqet. Tani e para një ure Gjenovës, në të projnë e Polçeverës, është 1182 metra gjatë, ka dy hapsira të mëdha, një 182 metra, një 210 metra, dhe një nga këto hapsira të dëmtua më shumë. Është një urë me 25.5 milion mjetë e qarkullojnë çdo ditë, trafiku lartë, që lidh komplet pjesën ligurose, pjesën e drejtimin e Spanjës, dhe të Francës dhe të Spanjës. Është një urë me intensitet shumë të lartë. Ajo ka mbi 750 mjetë për kursi, që është niveli më i lartë i standardeve botërore për autostradat. Është një urë shumë intensive. Ka jetuar 51 vjet. Ishte një vepër model e prodhuar nga Ricardo Morandi në vitet 63-67 është ndërtuar dhe deri në 2018 është arsye pse ka atë emër. Jo, i kanë vendosur emrin, është vepër model, kjo është autori shumë vepra. Faktikisht ura të tilla janë pakta në botë sepse ato kërkojnë nivel shumë të lartë realizimi. Por në vitet 80-90 u dha alarmi i parë që kjo urë nuk është e qëndrueshme, nuk i realizon dot intensitetin e trafikut. Në vitin 2009 geologët janë shprehur teknikisht se kjo urë teknikisht ka nevojë për rikonstruksion të njëjshëm. Në vitin 2016 është dhënë urdhri ose është dhënë si të themun alarmi. Është dhënë alarmi për investime për mirëmbajtje. Okej. Okay. Tani lidhem me mirëmbajtje. Ura për shifrin si dini, është ndërtuar me cilësi shumë të dobët parë. Pra, edhe në kohët e mëparshme ndërtoi me cilësi të dobët. Nuk është ndërtuar në kohët. Kjo është ndërtuar, më duket, në periudhën e ndryshimit të viteve, mbas vitit 90 kur qeverit që drejtoni nuk kjo urë është e re. Kjo nuk ka kaluar 20 vjet. Si kanë më shumë se 20 vjet. Është keq ndërtuar. Edhe si cilësi dhe teknikisht nuk është e qëndrueshme. Më lejo vetëm pak të bëj një shpjegim sa më nuk e di nëse jemi sërish në transmetim. Ullimit nuk është se rrezikoi. Po natyrisht janë pjesë e një funksioni normal të urës, po nuk është se e keqja vjen, si thonë, vjen nga poshtë, vjen nga këmbët. E keqja vjen nga këmbët, do doja përpara se të vazhdonim sërish transmetimin për shpjeguar se çfarë ndodh me këtë urë, po të shikoni këtu jemi në oborrin e shërbimit zjarfiks të Vorës, i cili ka zgjedhur ta ndërtojë bazën apo folen e tij nën këmbët e urës. Janë normale këto ndërtimet e objekteve nën urë? Tani urat janë vepër arti të rëndësive të veçanta. Ato kanë një status të veçantë mirëmbajtje, jo pak se 2.5 deri 3.5%, po flasim urat e betonit, për cilat ne nuk është se i zbatojmë, nuk është se i realizojmë. Dhe në këtë kuadër e gjithë plateja e urës ka një projekt të caktuar të shërbimeve të saj, të zhvillimit ndërtimore të saj ose të shfrytëzimit urban të saj. Kam bindje që këto objekte këtu nuk janë parashikuar në projekt, janë ndërtuar sipas dëshirave të njerëzve. Si të mundën, a? Po qartë. Po në një urë të qëndrueshme nga ana teknike, në themelin e saj mund të ndërtohen objekte social-kulturore, mund shkërbejnë magazina me një destinacion saktuar që nuk krijojnë tronditje ose që nuk dëmtojnë tabanin, okay, dhe nuk bllokojnë qarkullimin e ujërave. Dakord, vazhdojmë tek një tjetër pjesë, teksa qëndron këtu poshtë urës, sa mëna i dëgjon të gjitha ditët apo kalimet e automjeteve. Por në të shumtën e saj, kjo urë, të paktën në pjesën e poshtme, pamjet ndoshta nuk do donin koment fare, se edhe unë nuk është se kam një njohuri të mirëfillt inxhinierike, por plasaritjet nuk mungojnë si te ky kënd këtu. Po afrohemi, po bëjmë një zoomin të pamjeve, është kjo plasaritje, cila është aktive. Ki nga mbështetja e trarve, ki nga mbështetja e trarve në bazament, nuk janë të regullë. Qëfar është kjo plasaritje, ka që madhe për një urë? Faktikisht kjo është bërë trarë të parë pregatitur. Me para fabrikat, si që njohen shqiptarë. Këta nuk janë të realizuar me cilësi. Po edhe bazamenti që mban trarët, nuk është realizuar me cilësi që ndodhin këto mos përputhje. Se trarët e para pregatitur ndërtohen me kalepe metalik ose druri shumë të sakt dhe lëvizjet e tyre janë me milimetra. Këtu kjo saksi mungon. Edhe mbështetja e trarëve, që është një pikëqyrje, nuk është brenda standardit. Shikoni në pjesën e rrezikshme, mbështetja e trarëve është e pa
nuk është statikisht në rregull, nuk është normale, do të thënë nuk është teknikisht në rregull. Mbështetje, po kjo është kryesorja. Vazhdojmë tek një tjetër këmbë, edhe do doja të më shpjegoni ndërkohë, zoti Gjeqar. Po. Si kontrollohen urat në Shqipëri? Mund na thoni si kontrollohen urat? Kush i kontrollon? Apo më pak të si kolaudohen urat? Zoti gazetar, ju kërkon disa tema që kërkon një... Vazhdojmë, por mos të penguar asë këtu. Jo, vazhdojmë, po. Po Arsen, po ju ndjekim. Do të duhet vetëm një sekundë po të kaloj kjo ato mjetë edhe për shkak të shurmës. Erit për sërisë pyetjen, si kontrollohen urat, si kolaudohen, si mirë mbahen? Zoti gazetar, po? Ju po prekni një plag të shoqërisë ose organizimit të shtetit shqiptar. Shteti shqiptar i shtet në reformë sipër. Këto që kërkoni ju nuk realizohen në Shqipëri. Përsyje se urat e kësaj natyre, që eshin vepre kategorisë parë, si veçan, ka një status jo vetëm për ndërtimin, jo vetëm për kontrollin, jo vetëm për kolaudim, po dhe monitorimin e saj. Këto nuk ka mundësi të bëhen në Shqipëri. Aktualisht nuk bën, do shtanë të artën. Po kush në e mbanë komurat në, vetëm fati? Por forësia ndërtimit, eksperienca, aftësia mbajtësa, të gjitha këto janë eksperienca e autorve që i punojnë. Po kjo urë, në qofë se e shef, e shë keqë ndërtuar, do. E keqë këto të rartë dhe këto strukturat mbajtëse, nuk janë në harmonit plot teknikisht. Dhe po, këto i daloni me njerë. Më shpjego pak, po i kërkojnë dinë e kameramanit. Po të shikojmë të gjitha këto kratë mbajtëse, kanë anësore, ndërsa këtu mungojnë anësoret. Mungojnë se nuk janë vendosur që në fillim, apo janë thyrë si që duket në sytë. Para ura re që do ndërtohet, do të ketë një hapësirë të pak të njëre gjusë më të madhe se këto. Do ketë pila mbajtëse më të fuqishme për një trafik më të lartë. Kjo s'kem zgjidhje dhe këto kratë mbajtës që nuk përkojnë me njëri tjetrin, nuk janë një zgjidhje teknike realizuar. Ndoshta ka qenë e pranueshme për kohën. Besë u bën në fazën e ndryshimit sistemeve, nuk ishte ura dhe u ndërtua. Ka ardhur koha që këtu të bëhet një ur model dhe mundësit janë. Edhe me cilësi shumë të lartë. Ju shihni për shembull pavarësisht nga vërejtjet, është bërë një mbikalim në Tiranë. Po, do doja ta vazhdonim pamjen për të ndjekur kolonat një pas një, po. Cila sëmundje është? Ktu është një cilësi shumë e dobët. Dhe keqja më e madhe, vibrimi që vjen këtu, që është i njohur, vjen nga marrëdhënia e bazamentit me anën gjeologjike. Edhe me sa kuptohet, që nuk është mirë mbajtur asnjëherë, do, nuk është tentuar asnjëherë. Nga pjesa e poshtme kjo urë, edhe me si të lirë duket që s'është mirë mbajtur. Duar pjesën e pra, traut, shoq që kanë bërë, çfarë mbushje kanë realizuar atje. Pra e kanë mbushur artificialisht? Kanë mbushur artificialisht me material jo të përshtatshëm, me shtetin e trarve që përbëjnë... Si beton duke, si shtup? Po, nuk është në i beton shumë cilësorë. Këtu janë ngrejtur trarët, thoni jo. Po sepse në qofë se nuk do ishe bërë kjo mbushet, do të tërgonë se kjo kolonët janë bërë me punime topografike të sakta. Nuk janë kryer, e ndryshe në qofë se kjo do ishe një grop në pjesën e sipërme. Atëherë kam bërë një farë ngritje këtu që është, nuk është normale kur e shikon nga ana teknike. Mlejo pak, si ja, puna kësaj ure, në situatat në gjashme, sa ura prapërsisht ndodhen në teritorin Shqipëri? Besoj që jo, kjo mund t'jit nga urat më dobta në Shqipëri. Kjo është më një urë ordinere, e keq ndërtuar, e keq projektuar, e keq realizuar. Tu shohim që edhe ka marrë një hak kolona, është tremuar. Ajo, faktikisht, dhe kjo është mangjer se kolona, është jo më pak se 15 cm. Pra 15 cm dhe vazhdon lëvizja normalisht sigur... Faktikisht duke qenë... Duket kjo pjesa këtu edhe... Nga rkesa bie qenë, brenda qenës gravitetit të kolonës rrethore, ajo qëndron. Po kjo është jashtë kushteve teknike. Kjo urë është jashtë kushteve teknike. Dhe qeveria, më duke se ka shpallë tenderin dhe ka futur në grupin e urave që dhe rikonstruksohet me urë në Leklit o të Dragotit e të tjera. Por unë mendoj që financime tu du të shënzitën që të realizohen sa më parë. Zotin Gjeqari, një urë nga se rezikohet më shumë? Tërmeti, erozioni, shirat, amortizimi,
tonazhi i lartë, dëmtimi i njerëzit, nga se rrezikohet së shumti i njohur. Para një urat janë vepra të rënda të fuqishme, të qëndrueshme, e para rrezikojnë nga ana gjeologjike. Do të vendosen me themel gjeologjik të saktë, edhe po patjetër. E dyta është ana ndërtimore. Duke llogaritur që është nga ana autori ose projektuesi, është një autor me eksperiencë sepse ka nevojë për eksperiencë, nuk ka nevojë për vlerësime teorike, por dhe eksperiencë praktike. Dhe ura e realizuar në Gjenovë është nga modelet më bashkohore të kombinimit të hekurit me betonin të tërheqje, por nuk ishte realizuar me saktësinë e caktuar, me cilësinë e caktuar. Pra, nuk rrezikohet nga përjashton në një prurje të mëdha në një lumë të madh ose gërryrje masive, por këtu në këtë gjithë basen që janë ujrat sipërfaqësore të Vorës, kjo orë nuk ka rrezik për mbytje, as nga shiu, as nga era, as nga tërmete, se Shqipëria nuk ka pas tërmete që ka rrezikuar urat. Nuk ka të këtyre nivelit. Kjo është keq ndërtuar. Cilësia dobët në ndërtim? Ndërtimit e projektimit dhe ndërtimit. E ime është ku ka një mos përputhje midis aftësis mbajtëse të saj urës dhe dimensionet të këture plintave dhe krave të juve her pasere i shivni që ka diçka në kratë mbajtë sansor. Okej, Samen, dëgjuam një shpjegim mjaft interesant, po edhe mjaft teknik. Ne do të sjellim një panoramim për të parë në detaje se si është këtu amortizimi i dukshëm dhe do të rikthehemi sërit me Zodin Gjeqari për të kuptuar me të paktën ajo çka deri në këto se po refuzon në përgjigje të kush i mirë mban urat sot, kush i projekton, si kontrollon, si kolaudon dhe a mjaftohet që një urt vetëm të asfaltohet nga sipër dhe aty që shka të quhet e kryer, të paktën atë çka qytetarët nuk shohin çdo ditë, por e kanë sjellë si shërcime në raport televizion se sa herë që kalojnë mbi urën e Vorës ajo dridhet. Jemi ne këtu sot për ta sjellë këtë pamje dhe për të bërë apel një orë më parë. Të paktën, nëse duhet mbyllur, le ta mbyllim. Nëse duhet mbajtur, le ta mbajmë, por ta restaurojmë siç duhet. Por a ja vlen kosto restaurimit kësaj? Jo, kjo sa mund të jetë kosto? Jo. Unë mendoj që kjo urë do të bëhet çdo siç erë. Pra kjo është. Ja, kjo urë ka në mënyrë ekonomike. Po, besoj se po. Kjo urë nuk kërkon. Po? Jo. Po sepse në qovë se bëth fjallë për rekonstruksion, bëth fjallë për pjesën e mbi strukturës, e shtresës. Ashtë e pja mëftusht, të të fillojnë që nga bazament dhe pilat e saj janë të pasakta. Janë të pasakta dhe të paqëndrueshme. Për të ngarkuar për një fluks nga kese për një urë me 4 kursi. Më lejo t'i bëj një pyetje të paken në studimet tue, në leksione, por edhe në një urit ingjinerike. Kemi ne sot urat të cilat monitorohen me sensor nga një bazë qendrore? Unë nuk di që këto, besoj që hapa sapi do futen. Siç paktën kemi dëgjuar apo mësuar dhe parë që monitorohen të paktën dy tunelet, ai i Kalimashit dhe i Krabës. Po faktikisht ato janë vetë qendruara. Të kësaj natyre do të veprohet për urat. Pra, aktualisht urat në Shqipëri nuk monitorohen në mënyrë elektronike apo digjitale. Unë mendoj që urat, ashtu si tunelet, të kësaj natyre, për çfarë do lloj duhet të monitorohen. Do thënë, për të konceptuar këtë gjë do të thosha, në periudhën para viteve 90, edhe në një prua të vogël ne kishim vënë një aparat matës ose një nivel matës, që mase niveli prurje të ujit. Ato janë zhdukur. Për çfarë do lloj ure? Do të ngritur strukturat enkas që du t'i mirë mbajnë dhe pra t'i mirë dorojnë. Pra sot ne nuk monitorojnë do t'a së rrymën e ujit apo të lumenve në nurë? No, jo, absolutisht. Thu e në shdukur dhe besoj që shteti po organizohet nga e para në Shqipërin bas vite 90. Shumë prurje pozitive që kanë qenë realizuar në parë tani janë prishur. Bashkimi i Ministrisë Transportit me Ministrinë e Ekonomisë më duket një zgjidhje gabuar. Kjo është një shtet brenda shtetit dhe kjo du t'ketë to struktura për cilët ju forë. Sepse në vetvete infrastruktura përfshin një gamë të gjerë aktivitetit dhe ka një kosto mjaftë lartë. Po edhe lekët që përfiton të ardhët që vinë nga taksat e rrugës janë të mjaftueshme, po ato nuk shkojnë për rrugët për të mirë mbajtë dhe për të shfrytzuar. Okej, Samen, tek sa vinim këtu, Zodin Gjeqari na u shpres tragedia e Gjenovës duhet shërbej si një sinjal emergjense për shumë shtete. Po.
qofshin këta dhe fqinën tonë, por së pari dhe për Shqipërinë. Zotin Gjeqari, çfarë nuk kuptoni ju me ajo çka ka ndodhur në Gjenova duhet shërbesë si një plan pune? Unë mendoj koncepti im është ky në lidhje me këtë çështje. Kjo do të shërbejë si program pune sepse ura që ju po evidentoni i ka këto problem, po këto tilla ka shumë në Shqipëri. Dhe ura e zogut i po shembet nuk është një veprim normal. Duhet ja lejoj shoqëria shqiptare vetes të Kosovës që të shembet një urë ndoshta monument kulturor. Nuk ka asnjë arsye. Mbahet. Pasi logjesh një vepra arti që do të mbahet. Urat janë vepra arti. Janë vepra arti që mbesin të paktën 50 dhe 100 vjet. Kanë një amortizim të caktuar që shkon 2.5 dhe 3.5%, po flas për urat me konstruksion beton armé. Ka modele mjaft të mira që ndërtohen me hapësira më të mëdha dhe duhet patjetër të ngrihen institucionet enkas për monitorizimin dhe mirëmbajtjen. Do thënë, juve nëpërmjet kësaj ure jepni një kujtesë ose një thirrje qeverisë të riorganizojë mirëmbajtjen dhe monitorimin dhe shfrytëzimin e veprave të arti në krasjen rrugë. Siç kemi ne të paktën në bordet e kullimit, bordi menaxhimit digave, shumë borde ka për urat specifikisht ndjenin tuaj. Dashur gazetar, Shqipëria është një shtet në reformime sipër. Dhe këto reformime po ndodhin mbas viteve 90. Nuk e se janë kristalizuar ose kanë marrë formën e plotë. Besoj do ndodhe një, në shmirt mos ndodhe një fatkeqësi dhe ajë që ndodhe një Gjenovë tjetë një mësim për ne, në mënyrë që ky institucion i Ministrisë Transportit të ngrej enkas grupet e monitorimit, kontrolit, edhe mirëmbajtjes. Duhet ndarë, këto duhet ndarë, në qoftë se nuk ndahen, edhe nga përgjegjësia dhe nga financimi, këto nuk mund të shkojnë përpara, sepse po që se varen nga ministria. Do të thënë, ashtu shpjegua dhe në një formë që parë që kolaudatorët paguhen nga ndërtuesi i urës. Tani koncepti në Shqipëri po kërkohet që prokurori, gjykatësi mos të varen nga qeveria. Po sepse në qofë se vare nga qeveria, do thonë, kanë ndikim në tyre. Edhe shumë institucione të supervizionit, monitorimit, të mirëmbajtjes, të kontrolit dhe vendimarjes, nuk du të vare nga shteti. Do thonë, dhe një institucione të panvaro me vendimarje. Pra në qofë se një institucion merë i vendim që kjo është jashtë kushteve teknike, nuk skapë se të pengore të qeveria. Nga shteti. Po, pa tjede. A për të mbyllur të pakën me ju këtë transmetim dhe këtë shpjegim, ju falenderoj, ishte mjaft i rëndësishëm edhe nga ana teknike. Nëse ju sot do të kishit vendimarje, do ta mbyllnit apo do ta lënit hapur këtë urë? Jo, kjo urë është jashtë kushteve teknike. Funksion. Unë do ndërprisja më një qarkullimin dhe të fillon investimet. Faleminderit, e mbyllim po. Edhe për të mos penguar qarkullimin, mund të realizosh një qarkullim në pjesën e poshtme, se këtu realizohet qarkullimi. Po shohim që këtu i ka dalë pronari gjithande. Po një, ka dalë kur mund të realizohet. Faleminderit e mbyllim këtu me zonën Gjeqari Samena. Ishte ky shpjegimi teknik për gjithçka, për dëmtimet, për cilësinë e kësaj ure, për mënyrën se si kolaudohet, po gjithashtu dhe për këtë që zotin Gjeqari e quan skandal, ngritja e bazamentit të urës dhe mbushja nga poshtë, atë që ka qytetarët dhe njerëzit nuk shohin në këtë formë, vetëm e vetëm për të shmangur lëvizjen direkte. Në fakt, dëmtimet nga pjesa e poshtme kjo uri ka të dukshme, se sa teknikisht janë këto të rrezikshme, zotin Gjeqari u shpreh që nëse ai sot do të kishte një vendimarrje, do ta mbyllte këtë urë, duke klasifikuar si një urë të rrezikshme. Ne jemi përgjigjur apelit qytetarëve për shqetësinë e tyre mbi këtë urë, por gjithashtu dhe krahasimit dhe paralajmërimit se ajo që ka ndodhur në Gjenova nuk duhet të paktën neve të na prek. Ne nuk kemi ura aq të mëdha, po kemi ura më të vogla të cilat mund të shkaktojnë edhe këto kosto në jetë. Për të shmangur këto kosto, një orë më parë ne sjellim këtë panoramë. Por ajo që ka ndodhur se kjo urë është hapur pak ditë më parë për qarkullim plot paktën me dy korsi. Në munges policit, të gjithë trailerat futen mbi këtë urë. Kur polici është në rreth rrotullimi ndalon, por kur polici mungon, trailerat futen këtu dhe çdo trailer që futet këtu duhet ta kuptoj. Pa çka dëshirës për të kaluar në një rrugë më të shkurtër, sjell pasoja për më të shumtë për qytetarët në numër më të madh, të cilët e përdorin me autovetura apo mjete nën tonazhin 3.5 ton. Kjo është gjithçka të pakën nga Vora dhe nga nënura e Vorës në këtë transmetim ku ne kemi pasur dhe ekspertin e inxhinierisë dhe infrastrukturës, inxhinierin dhe pedagogun Gjevajrin Gjeqari.